Mund more? të përfshin Baki edhe në qëto bashkëpunime, nëse s'reagon. Shkonin në Shqipëni e këshyrën 8 orë, shkon trajneri përfaqësues sa me ekipën e vet 8 orë rrim punë. Rrim punë. Nuk është të thonë me punu veç me kozëm, po është të punu me pekultuke, ata veç që bëjnë, qa to ka, qa to ka, qa jo punë. To do në kështu se punoj, dil që të rompën që atje se shkoj. Kjo mos koni, dil punoni, a veti njerëzit mi menaxhu, menaxhimi useni më i mirë. Nuk është edhe në rregullat të referimit futbollit, është janë 17 rregulla, është edhe rregulla 18. Nëse di me menaxhu, mund e bani shkelje për të mirën e futbollit. Edhe këtu duhet me menaxhu situata, duhet me pru njerëz adekuat, mos me pru njerëz që rrejnë shuplak ose mos me pru njerëz federat që ngojnë më shumë ngojnë bëjnë fushat për reagimin, se sa që janë në proceset veta, ndonë detyrat veta, profesionet veta. Kem talenta na që nuk i kanë as shtetet amë që i kem për rreth. Është gjynah këta talenta me shku, se mu mdhimet që s'ku mi trajtu as Shqipënia që shdo të, që ty e kam mdhim të nëne. Pasaport që kam. Edhe po këty urgentisht presidenti jonë me shku me to me thonë, a jem vllazën, a jem vllazën, po, a kem çdo manifestim, çdo zgjedhje, çdo zgjedhje, çdo man, po pse s'ka, po ai mund të jetë përfshin Baki edhe në çto bashkëpunime, nëse s'reagon. Mendimi jam është, unë mendoj ashtu. Kur s'reagon, ti edhe çashtu. Kur jam unë i lidhur, s'guxoj me fol që tash, unë jam i lidhur. Në fakt se di. Si që kanë marrëveshje. Duhet na e patëm para një javë dite kur e mor fanelën aty në për çka ka po çfarë takimi zyrtar u kanë aty. Po para këtu lidhe këtu po flitet, unë se di situatën, po flitet që 4 muaj ky djali është lidhe me ta ka bo kërkesa. Tash po dhe për shtatorit, tash për shtatorit, tash pse s'duhet në shtator Bajrami, Bajram Shole e ka ditë që është se përmes ti shkon, pse s'duhet me fol me, jo ka dashur të shojnë ana. Me gjetë një kompromis ose me afru djalit kushte më të mira. Po do. Edhe moderator, gazetar edhe menaxher. Atëherë për çfarë thash, nuk bën me çu një tradhtar. Mu më dhimet që janë të shfrytzuar edhe menaxhera, se në këtë rast djali është në mes dy zjarrave me nën për një të ardhme. Të kallzova shumë thjesht, te na lojtarët nuk çmuar.